ekonomi, informatik, teknologji, arkitektur, inxhinieri, mjekësi, media, dizajn, juridik, politik, agrikultur, bioteknologji, muzik, art. Të gjitha janë në UBT. Fakulteti i mirë ndikon në të ardhmen tonë. Të bëhemi inovator, të bëhemi lider. Çfarë dua të studioj? Çfarë dua të punoj? Mjekësia mund të shpëtojë miliona jetë e të parandaloj shumë sëmundje. Ka mjaft inxhinier? A kemi nevojë për më shumë? Ta që dëshirojnë të kenë sukses në karrierë, ne jemi këtu për një. Dizajni mirë dallohet. Dizajni mirë është ai që duket mirë dhe funksionon. Buta nuk ka qenë kurrë më komplekse. Virtual reality është ardhmja në edukim. Nëse studioni në UBT do të gjeni punë. Diplomat ona njihen brenda dhe jashtë vendit. Studio dhe puno për të mirën tënde dhe të vendit. Studio në UBT. Përshëndetje të gjithëve, lejoni t'ju përshëndes në konferencën e radhës që po organizojmë kuadër të UBT-s lidhë me temat të cilat edhe ka një relacion me kohën e pandemisë, njëkohësisht edhe me temat të cilat mendojmë që janë me interes për studentët tonë, për stafin tonë, po edhe për qytetarët e Republikës Kosovës. Sot kemi zgjedhur një temë mjaft interesante, mendoj, po ashtu, sepse ndërlidhet mjaft shumë me këtë kohë, pjesa e ekonomisë digitale, digitalizimi, transformimi digital, po gjithherë duke kalu edhe në filtrat e sigurisë dhe privatësisë. Keni pa, dhe po gjithherë po jemi në start të një konfirmimit të asaj se ka një rritje në përdorimin digital, të shërbimeve, të ofrimit produkteve të ndryshme. Dhe në fakt ka edhe elemente të ashtu quajtur të zhvillimit revolucionar, të transformimeve vërtetat më dhaja digitale. Megjithatë edhe ne jemi pak a shumë pjesë e kësaj përvoje, kësaj procesi. Po shenjë që edhe universitetet kanë filluar të detyrohen të mbajnë mësimin në distancë, në formë digitale. Kemi thënë disa herë se ky proces për neve ka qenë një proces evolucioni ose temi i vazhdimshëm. Mirë po, për shkak pandemisë, ne u detyruam që ti të marrim hapa tjertë dhe të kryojmë një lloj përmbledhje 100% të shërbimeve tona online. Gjatë këtij rrugëtimi, ne kemi edhe elementet e sigurisë, çështjen e sigurisë kibernetike si një temë. Keni pa edhe ditëve të fundit se ka pasur edhe atake dhe natyrisht do të vazhdojnë të kemi sulmet e tjera kibernetike për interesat caktume. Po kemi pas edhe raset të dëshirës që faktikisht duke e monitoru procesin e pandemisë, duke mundu që t'ju ndihmojmë qytetarve, shpesher ka pas edhe ide dhe propozime dhe projekte, ndoshta edhe vendime dhe njërë politike, jo po vetëm Kosovë po flasë në përgjithësi, ku ju është hy para shumë është cenu pjesa e privatësisë dhe ku kemi pas edhe aty dilema se a mos përcinojmë privacinë tërë, apo qka do të bëjmë me këtu informacione që po i marim matutje, qka do ndodhë mandej, e kështu më radhë. Ka dhe elemente tjera, shumë e pashtu pytje ku thua që njeriu po dërzohet në relacionin e procesit faktikisht të asaj që të ketë më shefësit e ti, po paka shumë po dërzohet në ofrimin e informacionet të gjitha personale, edhe të informacionet për gjakun e ti, për aspektin genetik, për informacionet të pozicionet të sjellës, e kështu me radhë. Në fakt, në qovë se një që atil ndohë, dhe që në fakt ndë njerë edhe në kohët pandemis kemi edhe obligimet të shpërndajmë të informacionet për shkak mbjetesis, kalojmë edhe një fazë tjetër të pytjes e mbjetesis, kuptimin se kontrolomin nga qendra caktume digitale, e kontrolomin pozicionet caktume dhe në fakte e humbëm atë pavarësinë dhe atë lirinë. Kjo është një temë po ashtu, edhe të tema tjetër e biznese, organizimin brendshëm, çfarë masa kanë marrë ata në organizimin e aspektit të sigurisë kibernetike dhe privatësisë, në mënyrë që mos kemi problem, sepse në këtu faze mund të dëmtohet që më tepër puna tyre, rentabiliteti tyre, duke humbë edhe imazhin, besueshmërinë edhe shumë aspekte të tjera. Pa humbur kohën, ndoshta sepse
këtu do t'i diskutojmë mënyra të format të ndryshme bashkë me profesorët tonë, me ekspertët tonë që sot i kemi këtu. Edhe më dëshiroj t'i falenderoj shumë për kohën edhe për themi mundësinë për të kontribuar në një konferencë të tillë, profesorin Rushdie Jashari, profesorin Blerd Hanabazi, profesorin Gazmend Krasniqi, kolegun ton Ali Krasniqi. Kemi ftuar edhe disa kolegë tjerë që besoj do të na bashkangjiten në gjatë kësaj kohe. Ne mendojmë të vazhdojmë bisedën e konferencës dikon rreth deri në orën 19, edhe të mundohemi ti qasemi me përvojat tona, me ekspertizën tonë përgjithësi kësaj tematike. Dhe me dhe tematika jonë është siguria kibernetike, privatësia dhe shërbimet online dhe shërbimet digitale dhe kjo lidhje që më sëllëm. Ndo shak isha fillu së pari me profesorin Rushdie, për me fillu njerë nga e drejta, siguria e drejtës njerëzore, nga pozicioni asaj të drejtës i njerëri, edhe privatësisti, profesore ka qeni kohë gjatë dhe krye inspektorët i shtetit Kosovës për pjesën e mbrojtës e drejtave personale, dhe në personale, që mendoj që ka një background shumë të mirë për me trajtu këtë dukuri edhe pak me qenë si qasi e hyrëse në konferencë. Profesor, fjala është e jote. Edhe më qanë mikrofonin, prof, që ose pëllusë. Kam knasin që ju përshëndes juve me rastin e kësaj iniciative dhe majtin e kësaj konferencës që është një domosdoshmëri, në një aspekt për të thyë monotonin, po në aspektin tjetër edhe për të dhënë mesazhe, edhe për të dhënë mundësi të reja kreative në punë edhe në zonën njohurive të reja edhe të punës në distancë. Çështja e privatësisë është një kërkesë e kohës ku faktikisht zhvillimi epokali teknologjisë informacionit dhe të komunikimit ka ndiku që në një aspekt të ndikohet edhe të çështja e ndërhyrjeve në privatësin e shqiptarëve pa marë parasysh se në cilën sferë jetës ndodhen apo në cilat sisteme të punës ata kryjnë operacionet e veta ditore dhe punë ditore të tyne. Mirë po, para se të hy ma konkretisht me që jemi në kohë pandemie, edhe në këtë kohë ka rastet të ndërhyrjes në privatësi, ka shkelje të privatësis, ka edhe të personave faktikisht që jënë të mbrojtën me legjë edhe përbojnë vepër penale ndërhyrjet në çështjet e të dhënave personale të pacientëve, mirë po edhe këtu ka disa përjashtime. Para se të trajtojmë më në hollësi këtë çështje, unë po nis në kronologjikisht mi kap disa segmente në mënyrë që ta kuptojmë dhe ta kemë më të qartë domosdoshmërinë jetike të e këtyre aktiviteteve sot që bojnë punë. Përderisa në vitin 1977, bota në nivel ndërkombëtar ka pasë vetëm 7 shtete që kanë pasë ligje për mbrojtjen e dhënave personale. Ndërkaq, nëse e bojmë një premë dhe analizojmë vitin 2018, në nivel ndërkombëtar kemi diku 100 mbi 120 shtete që kanë ligje edhe kanë institucione për mbrojtjen e dhënave personale dhe privatësisë. Do më thonë këtu, në kontestin e drejtave të lirive të njeriut ekziston lidhja me parimin numër 1 të deklaratës universale të drejtave të lirive të njeriut që digniteti është i garantuar dhe duhet mbrohet. Prandaj, ne krohas zhvillimit dhe punës dhe dijeve dhe njohurive në teknologjinë e informimit, natyrisht është domosdoshmëri që të sjellim njohuri dhe dije të aspekti i mbrojtjes ligjore të mbrojtja dhënave personale dhe të privatësisë individit, natyrisht edhe të aspektet tjera të sigurisë së informacionit, sigurisë së sistemeve të informacionit, pastaj certifikimit elektronik që është bën kërkesë e kohës, aspekti kryerjes shumë e shumë shërbimeve në distancë. Qofshin shërbime të sistemit financiar, qofshin shërbime shëndetësore, qofshin edhe shërbime politike që sot kemi pas rastin edhe dje, me pa edhe ndërhyrjet sistemin zgjedhor në Shtetet Bashkuara të Amerikës që janë bën faktikisht me rastin e zgjedhjeve të kaluara. Pastaj edhe në sistemin arsimor, edhe në sistemin shëndetësor, në gjitha sistemet e jetës edhe të punës, edhe në politikë është bën e pranishme aspekti i punës edhe i komunikimit përmes teknologjisë së informacionit. Normalisht përmes videokonferencave, përmes pastaj edhe në mjekësi, përmes telemjekësisë e tjerë e tjerë, kështu që unë e konsideroj me këto punë tonë operative,
kemi nxjerr edhe kemi shembuj konkret që faktikisht këto ligjërimet që i bëjmë në kuadër të Universitetit të UBT-s të sistemet e informacionit, krohas ligjërimeve të çështja ligjore mbrojtjes dhënave edhe te korniza ndërkombëtare, edhe te korniza ligjore mbrojtëse, sjellim shembuj konkret të punës operative që janë shumë të kapshme dhe janë të domosdoshme për student. Dhe është një e ardhme, një e arritur e mirë, një perspektivë që qendra virtuale po bëhet realitet prej UBT-s. Është një segment që krejt këtë potencial e ka rreth vetit edhe i shtym proceset përpara. Çka ta përmeni një segment të çështja e disa rasteve që kemi pa tash të pandemia, çështje të ndërhyrjes në privatësi. Kemi pas rastin e nxjerrjes në publik në emrin Xhakov atje me Covid. Emër e mbi emër që përbën shkeljet privatësisë sepse është një nacionaliteti tjetër. Këto janë të dhëna të ndjeshme që nuk guxojnë të bëhen publike. Pastaj kemi pas raste që një individ të azami komunës Shtimes ka infektu me Covid tri komuna. Do me thonë, nuk është respektu thirrja shtetore për çështjet e individve që menajnë shpi edhe faktikisht mos me dalë mënyrë pa kontrollume, por me dalë një i familjes për me kry punë ditore. Në këtë rast kemi shkelje, faktikisht kemi mos dëgjushmëni, por në anën tjetër edhe në aspekt një gjorë ka përjashtime. Rastet e tila muin me pësu edhe aspektet burgosis. Sepse, me legjë, mbrojtja e subjektit të dhënave, drejtave dhe lirive të tjerve është e garantume. Në rast se subjekti qytetari faktikisht ka infektu tjerë dhe ka rreziku me shëndet pjesën tjetër të popullsisë, ai faktikisht edhe mund të ka përjashtime të çështja e aplikimit të ligjit mbrojtjes së dhënave personale. Dhe këto janë vepra penale që shkojnë prej 5 deri në 15 vjet burg. Prof, në një pyetje këtu, ne kemi pa që teknologjia ka avancu shumë. Dhe me thëmë, përshama të shëndetësia, ne mund të bëjmë shumë gjana pozitive dhe me të rrisim eficiencën, efektivitetin, produktivitetin, të ndëlidhe me mjekun matë mirë, me infermierën matë mirë, me themi me zgjidhen matë mirë, mirë po pjesa e privatsisë, kam bete ende e pa modelu me mirë, dhe me thëmë, ende nuk kemi gjetë një model nga aspekti ligjor juridik ku për shtatët zhvillimi teknologjik ose mundësi që i ka me pjesën privatësisë. Këtu kemi një ndeshje ende dhe Komisioni Evropian ka bërë një projekt shumë të madh dhe pjesës e asaj që quhet personal health care, një personalizim të shëndetit të njeriu të mirë po prap ka ngecë në pjesën e privatësisë, asaj që bazohet në të drejtat elementare të njeriu, dinitetit njeriu dhe në fakt pa mundësis që të hapet. A kje dhe këtu një mendim pak se qka mund të qëtojmë? Çështja e privatësis është një tem aktive që është në agendat e personaliteteve të maltat të po thamë dhe bashkimit e Evropian që ka qenë disa herë në agendën e Merkelit, disa herë e kanë trajtu këtë aspekt edhe personalitetet kyqen Britanitë modhe, edhe në Francë, edhe në disa shtetet tjera që si tem është mjaft delikate dhe është trajtu për kahranësia ka 3-4 herë mrena vitit në agendat e tyre. Dhe më në të e pas këtë rëndësi, trajtimet janë bo në korespondens me qështje në interesit publikut. Mirë po, ka mangësi, sidomos të nënë Kosovë, aspekti i zbatimit ligjit për mbrojtjen e dhënave personale. Ne kemi pas rastin e prurjeve të reja të regulorës të rejtë bashkimit Europian në një ligjë që është ri amandamentu dhe ka kalu gjitha procedurat dhe është aprovu në kuvendin e Kosovës në vitin 2019. Ndërkaq, prej vitit 2016 e këndej e kemi institucionin ende pa titulore dhe pa njerëz që kanë kredibilitet ligjor për me bon zbatimin e ligjit direkt në praktik. Më thonë, kjo është një mangësi që ky mesazh dhe ky debat dhe kjo konferencë jonja sigurisht duhet shkon të adresohet në figurat e nalta politike, respektivisht në kuvendin e Kosovës që sa ma parë ta vendosin në kom dhe t'japin kredibilitet të institucionit atje, mirë që të mujnë me kry punën e tyre në teren. Mirë po, ka edhe një numër, ka edhe një numër të vogël të ligjeve tjera, për shembull,
ligji për sigurinë e informacionit, sigurinë e rrjeteve të informacionit, është në mungesë në Kosovë, nuk ekziston një ligj i tillë. Pastaj ligji për mirëbesimin dhe certifikimin elektronik në Kosovë është mungesë. Pastaj na mungon një ligj tjetër, ligji për sigurinë e sistemeve të informacionit. Kret këto ligjat që po përmendun kanë për bazë direktivat e Bashkimit Evropian, respektivisht të Këshillit të Evropës, janë të tri institucionet bashkuar rreth këtyre direktivave që duhet me vendosin ligje në secili shtet që aspiron dhe është antare e Bashkimit Evropian duhet me vendos në legjislacionin e mbrëmshëm. Kjo rregullativ, kjo kornizë mungon ende. Megjithë faktin që ekziston një ligj kundër krimeve kibernetike, por nuk e plotson kët gond kërkesave të reja. Prandaj studentët e UBT-s kanë një huri, kanë një potencial, kanë një mundësi të heqjes përpara. Unë nuk konsideroj në shtjellë pjesë tjera të universitetet tjera në kuadrë publikut që nuk kanë, po prinë në këtë drejtim UBT-ja dhe konsideroj që një vakum i tillë mund të mbushet. Kërkesat e reja të rregullores re janë për certifikimin në këtë drejtim, janë për çështje të trajnimeve në këtë drejtim, janë për shumë çështje tjera që faktikisht duhet me pas njohuri, duhet me pas sensibilizim, duhet me pas shumë punë në kuadrët publikut. Prandaj këto janë ende maçi. Faleminderit prof. Gazmend, a mund të vazhdosh pak me shtyr sepse në kohëve të fundit ke ka pas grupe punuese, kudo ju keni qenë në disa kom qenë edhe onë të pjesa e grupeve punuese të përpilimit tyre ligjeve të reja apo teme të uzimeve të reja të cilat e plotësojnë këtë që tha profesori Rushdet. Ku jemi tash në këtë fazë? Vetëm qo mikrofonet lutem. Jo, ende si e kanë dëgjosh lutem. Apo në dëgjohë në tash? Po, tashëm. Para se të ndalëmi të aspekti ligjor të cilën jo trajtu, legislacioni se përket sigurisë kibernetikë, une deshta të ndalë në paka shumë në aspektin e përgjithshëm të kësaj pandemie, cila ka kaplu edhe vendin tonë, dhe ndryshimet që po pësojmë edhe një jetën tonë të përgjithshme. Jemi dëshmitarë që njerës janë të shëtësumë edhe zbashku me këto shëtësime, po vjen edhe dëshira për informacione, siguri dhe mbështetje. Kriminalt kibernetik edhe grupet e tila janë duke i shfrytzu këtë frikë, pasiguri edhe dëshime që kjo epidemi po i sjellë në vendin tonë. Hakerët edhe keqbërësit kibernetik po e shfrytzojnë këtë pandemi për të sulmu individ, rrjetet kompjuterike, sistemet e informacionit, bizneset, madje edhe organizatat globale, në një kohë kur siguria kibernetike nështë a nuk e prioritet për asnjë, duke pas parasysh që shkak zhvendosjen e përqëndrimit në krizën shëndetësore. Dhënat e fundit të tregojnë se po vërehet një rritje aktivitetit kibernetik me temë COVID-19. Këshillat dhe udhëzimet tona, si përfaqësues të këtij komuniteti, ish dashmë përqëndru në masat që duhet të ndërmeren në mënyrë që të ndihmojmë edhe mbrojtjen e sistemeve dhe mbrojtjen e dhënave edhe të informacioneve gjatë kësaj pandemie. Sa i përket aspektit të legjislacionit cilën profa e diskutoj, por mendoj që si qeni të informuar edhe jo, është një grup punus e cilë është duke punu për hartimin e ligjit për siguri kibernetike në kuadër të Ministrisë Punët Brendshme, dhe ky ligj unë mendoj që është shumë i nevojshëm për me mbulu këto mangësi edhe zbrastina që ka aspekti legjislacionit, edhe pse ne e dim që, si që përbani edhe kolegur, e kemi ligjin për luftimin e krimit kibernetik, i cili, do më thamë, është në dispozicion, por nuk imbulan gjitha aspektet e dhe më thonë sigurisë kibernetike, dhe aprovimi i këti ligjit, ne kemi dërgu një draft përfundimtar grupi punus, kemi prit komentet prej përfaqësuesve vendore dhe ndërkombëtare dhe grupeve të interesit, edhe shpresoj që ky ligj do të shkoj
të organet vendimarëse sa më shpejt që tjetë e mundshme në mënyrë që të plotësoj edhe hendekun që kemi sa i përket legjislacionit në aspektin e sigurisë kibernetike. Ndoshta kisha ashtu te kjo pjesa e një pyetje si po shkon koordinimin mes institucioneve publike themi në këtë fazë pse ju keni megjithatë domethënë funksione adekuate për këtë dhe mendoj që Kosova ka një harmonizim, ka një koordinim mes tyre palëve për këtë fazë. Edhe emergjente po edhe faza tjera, po kryesisht në këtë fazë, mendoj që ka një këshill, ka një proces që punon në këtë pjesë. Aspekti koordinimit, si që tjenit njëftu, me ekziston në këshilli shtetëror për siguri kibernetike, i cili në të janë pjesë përbërëse të gjitha institucionet, dhe më thonë, shtetërore, publike, private, dhe i paraqesin të gjitha interesat që i ka vendi jo në aspektin e sigurisë kibernetike. Po ashtu, në këtë aspekt, janë me theksu se shë disa institucionet apo institucionet që kanë infrastrukturë kritike të informacionit, i kanë në kuadrë të strukturës organizative të tyre, edhe një sit apo ekspertë të sigurisë kibernetike që merën me trajtimin e incidentet të sigurisë kibernetike, si që është certi nacional, për shambull që është në kuadrë të Arkepit, mandej certi në kuadrë të Ministrisë Punët Branshme, të FSK-së, Policisë Kosovës, po për pas trajtimit të incidentet, ne dim që në kuadrë të organe e sundimit ligjit, apo Policia Kosovës e posedon një sektor që merët me trajtimin dhe hetimin e krimeve kibernetike. Celt janë duke kry rolin e vetë edhe në këtë kohë në trajtimin edhe incidenteve dhe të krimeve në këtë fushë. Faleminderit. Ndërsa edhe një pyetje me plotësu këtë pjesë kemi pa, mjaftë edhe disa iniciativa, për shkak të Izraelit e disa vende tjera ku pak a shumë shteti ka kriju një lloj aplikacioni për t'i përcjellë njerëzit e infektuar apo zonat e infektuara dhe në këtë rast ka pasur edhe çështje të dhënat personale të qytetarëve. A është mendu kjo edhe pak a shumë edhe në Kosovë të jetë një mundësi dhe a i shumë hyshëm thellë në të drejta temi në qasjen për dëna personale, apo kishë mujtë me u menagjumë, pasi që u mendoj si shteti jonë ka një sistem mjaftë mirë të integrumë dëna personale dhe ato mund tjenë të integrumë, ndoshta me pjesën e telekomit, me juve, e kështu me da. A shme ndu pak në këtë drejtema, po nuk ka pas nevoj për shkak se ndoshta dhe pandemija nuk ka mri në ndërri nivel që ta thajte. Aspekti i menagjimin në Kosovë nëse është fjalla që mund të flasu në mund të... Po, jasë të fjallë në të shmendit, po mund të shmendit me forë dhe të pro. Aspekti i menagjimit në kemi pas rastin me pasën në Shqipni, që janë menagju rastet e tubimit qytetarve për mes të përdor formën e si kurse parafërsisht si në Izrael, formën e kulumtimit të grupeve ku ka të ubimin në njërë që për mujtë me marë masa ma pastaj. Mirë po këtu, ka një defekt në këtë drejtim, sepse ka ndërhyrje në privatësin edhe në jetën e private qytetarëve. O, mirë po... Kështë pyqja ta është të më thamë, përzojmë dhe një atë të ndërhyrim për të mirën e ti, për shëndetin e ti? Mirë po, kur është fjolla të qështja e shëndetit, të qështja e sigurisë publike, të qështja e shëndetit publik, të qështja e sigurisë teritoriale, ka e priashtime. Dhe më thonë, këtë drejtim ka priashtime. Mirë po, nuk do të thotë këto priashtime që mund të shkojnë të një keshë përdorime, sepse ka disa parime. Parimet bazjen, parimi për grumullimin e dhënave, se si mund është mi grumullu, pastaj parimi transferimit dhënave, pastaj është edhe parimi lishmërisë dhënave, përdorimi tyre për qëllimin për shka edhe janë grumullu ato dhëna. Edhe për qëllime tjera nuk mund të përdorën. Ato dhëna duhet shkatruhën, nëse ka incizime të zonë qytetarëve tjerë, që faktikisht nuk janë objekt, nuk janë target i grumullimit dhëna, atëherë faktikisht ato dhëna në aspekt ligjor duhet shkatruhën, duhet të mos përdorën, po mos përdorën edhe për qëllime tjera. Dhe këto mundësi janë. Faleminderit.
E të menda, deshte me shtu diçka, po është okej? Okay? Jo, vetëm do është ta onë me plëcu, do është ta profën që mundësit jenë, po ne nuk kompon do një, dhe më thonë, iniciativë, se do është ati, dhe më thonë, që ka ndërmarë dikosh, po mendoj që ekstojnë mundësit për në të ardhmen vetëm e investime pak ma shumë këtë fush, sepse duen investime këgjat më dhaja për me sigurua teknologjin, dhe është ta mi për cilë dhe në kore ale, po mundësit ekzistojnë, besej që ekspertat në këtë fush mund të bëjnë punën e tyre të japin rekomandime për implementime të tilla në të ardhmen. Faleminderit. Ndjeshëm, Ali, natyrisht në këtë fazë është edhe pjesa e masave të cilat i meni një sistem, dhe që të përgatitë. Ti e menageri ICT-s në aeroport edhe një ekspert në fushën IT-s një kohë gjatë edhe akademik, dhe me thënë, si e ke përbojën, si ka ka ndodhë në këtë pjesë? Natyrisht, ekzistojnë standardet e shumë, ta ekzistojnë praktikat mira, ekzistojnë modele, edhe në qovë se ato faktikisht ndërlidhe njënë me tjetën, më ndimojnë pak, apo si është mendime? Apo ndëgjohën, profesor? Po, shumit. Së pari, dëshiraj... ka shkaktu, dhe me thonë, kokëqarje, po besoj gjithë profesionistëve teknologjisë informacionit. Për shkak se nëse nuk i kanë marë masat e duona me ku atëherë, jenë gjithë pa përgatitur. Gjithësisht, kjo ka shkaktu nevojnë, dhe me thonë, e adresimi dy prioriteteve shumë të rëndësishme. Sigurimit, punonjëve, dhe me thonë që mundësohet punojnë nga shtëpia, edhe e dyta, një kosisht, të do më do mirë mbohat siguria, kibernetike, integriteti edhe disponueshmëria e informacionit. Për të adresu këto dy, që është shumë të rëndësishme, atëherë duhet të mirën parasysh tri aspekte që unë i kisha ndonë, do më thonë si kryesore, ato teknologjisë, punëtorve, apo në rasin ma të përgjithë shumë njëzve, edhe në fund proceseve. Kur jemi të teknologjia, unë po besoj që duhet të adresohen disa qështje shumë të rëndësishme si prioritet, dhe më thonë të përditësohen sistemet kritike apo infrastruktura kritike e organizatës apo kompanisë për kalëse. Konkretisht, ajo që mundësa dhe më thonë qasjen në sistemet informacionit mena për brenda kompanisë. Në ashtë në përgjithë që mështë kemi të bëjmë me firewall apo sistemet e kontrolit të informacionit. E dyta ka të bëjmë me autentifikimin e këtyne përdoruzve. Në më thonë duhet gjithë, është domosdoshme që të kemi një faktor shumë fish të autentifikimit. Në më thonë për qase, me qëllim që të evitohen në problemet e qaseve të më në personat pa autorizum. Rëndësi të madhe ka edhe, në më thonë, dimes të madhe në këtë drejtim është edhe virtualizimi i pajisjeve, për shembull kompjuterve, të punës konkretisht, edhe qase atyre prej distance, në më thonë, mënyrë të pa... mënyrë që të letësaj punën. Kur pa të bëjme njerëzit, atëherë na duhet njerëzve apo punojnësve në rrasin konkret duhet t'i ofrojmë, duhet t'i mësojmë, apo qështë ata ta kuptojnë sa mësë mirë që është mundshme dhe më thënë punën nga distanca edhe rëzicet që ju ka nosën atyne. Për shama përdorimi teknologjisë, konkretisht, këtë mund të bëjmë përmes një komunikimi të dy anshëm, natyrisht, edhe të rregullt.
është shumë e rëndësishme që të potencohet edhe identifikimi i personave apo grupeve shumë të rëndësishme me anë kompanisë, të cilët duhet të monitorohen, domethënë edhe të japet përkraje teknike e veçantë. Konkretisht në aeroport na vetëm i kemi, domethënë edhe departamentet e caktuara, edhe personat që kanë rëndësi, për shembull, ata që punojnë financa apo në operime, kanë prioritet më ndaj personelit tjetër. Edhe natyrisht, me këtë edhe të rritet vetëdijsim, apo të vetëdijsohen, dhe më thonë të gjithë, për mundësit shumë të mëdha të përdorimit kësaj situatën nga personat që nuk i dojnë të mirën asë kompanisë, asë shtetit, në këtë rast. Kove të undit, qështë edhe gazmendi, une kam edhe informatat, dhe më thonë, cilat nuk mujmë me paracit për publikun, të cilat, dhe më thonë, ka tentativa që të keqë përdorën, dhe më thonë, kjo situatë me qëllim që të përfitimit material personave kësa po i fshilën, së shmërënësi. Për këtë arsye, vedisimi i stafit është, i përnojnë se të cilët përnojnë nga distanca është te për i rëndësishëm. Edhe treta të përnojnë atë proceset, naturisht, proceset e teknologjisë, informacionet e komunikimeve, si të tila, duhet formësohen shumë herët. Mirë po, në këtë rast, është shumë rëndësishme që të kemi kujdes ndaj infrastrukturës kritike, që të monitorohet me vëmendje të shtuar, po ashtu të testohen, do më thonë, qasja apo kohë e reagimit nga personeli i teknologjisë informacioni këtë rast, ndaj probleme ndryshme, edhe të testohet po ashtu edhe plani, disaster recovery plan, apo plani për në rast të më fatkeqësive, për këthim. Na në aeroport kemi bënë investim për minë gjusë milioni vitin e kalum, me qëllim që të kemi, dhe më thonë, pikrisht, dhe më të kemi një plan adekuat për adresimin e çështjeve, edhe për një, që të kemi po ashtu edhe vazhdueshmëri të operimeve edhe të operacioneve biznisore pa ndërprerje. Mendoj që këto praktikat mira të cilat janë të vendosur në standarde dhe praktika tjera, mendoj që janë shumë ndihmuese. Edhe ti, a mundesh më thonë studentëve po dhe qytetarëve që tani është mirë të praktikojnë këtë gjë dhe ta konsiderojnë, sepse ju keni investuar vitin e kaluar, por sigurisht që ju kanë gjendë edhe tasha dhe ju gjendë në çdo moment. Lehtëson pak procesin. Absolutisht po. Ato dashëm unal, gjithë ato planifikim edhe investimet që kemi bërë, domethënë tash na nuk kemi gjendë pa përgatitur. Mirë po, vetëm kemi kalu, dhe më thamë, peni punë ndështë në fizikisht në aeroport, tash jemi gjithë duke punu nga shtëpia, apo shumica stafit, përveç stafit kritik të si punojnë në aeroport, dhe më thamë, për të operimeve. Të gjitha këto investimet, të gjitha këto para përgatitje na kanë ndihmuar shumë. Edhe, unë besoj që tash mund të lidhe me profesorin Ujde se duhet kjo duhet të regulohet edhe përmes ligjit, po besoj që Republika jon apo shteti jon duhet t'i obligoj kompanit t'i marrin masat e duhura ato që me qëllim që biznisi tyre të mos ngel apo të mos bllokohet në për arsye se atëherë kishin obligative. Me që vjen nga industria, ashtu të themi, Ali, çfarë mesazhe kishe dhënë për studentët, të sidomos të pjesë e kompetencave të menaxhimit, sigurisë, informacioneve dhe privatësisë? Çka ka kështu një kërkesë nga industria për nevoja që të kesh kompetenca të caktuara dhe janë nevojshme? Unë përbesoj që me gjithë respekti për studentë e ri edhe institucionet tona arsimore, unë besoj që duhet ma shumë fokusohemi tek siguria kibernetike. Ndoshta edhe të hapën dhe këtë veçanta, pse jo dhe mbranda për mbranda universiteteve edhe kolegje private, pse jo.
Unë kom pa që ka pak njohës edhe pak jo shumë eksperta, do më thonë si do mos po flasë për student po sa diplomuar. Që ka ma pak ende ka pak në relacion me zhvillu sotbetet ose me grupe tjera. Sa i përket në zonjën e njëtërisë, kjo s'ka kufi, tash ka dhe më thonë edhe platforma online cilët japin shumë dhe më thonë mundësi për me mësu, edhe ka edhe dhe më thonë programe caktume cilët jenë specializume apo i specializojnë personat e caktume në këtë drejtim. Unë besoj që këtu duhet të punohet pak ma shumë. Falënderit. Vazhdojmë andaj, ndoshta ja fjalë pak dërtonit te kjo pjesë. Dërtonë kemi edhe pjesën e rregullativës të Bashkimit Evropian pak, edhe ajo i përcakton disa kritere që fol edhe koleg tjet. Po nikosisht edhe pjesa e CERT-it, edhe grupeve të cilat kujdesen në mënyrë të specifike për raste emergjente për sigurinë kibernetike. E u bëtëja këtu, ne kemi kriju një CERT që është akreditu për hertë parë dhe në botë, po edhe edukimin. Qka mundesh me nashtu këtë pjesë? Po, vazhdojmë, Bretan. Po, përret. Po, do gjohon pjesë të dikë dhe privatsisë që përnoha pjesën e COVID-19 është ndohë pandemija që po e qujnë na. Dhe targeti kryesor i kësaj kanë qenë pikresh në momentin kur organizneset veç fillun me transferu punën e tyre prej zyreve në shtëpi. Dhe me këtë rast u kryun dy modele kryesore të cilat vetëm apo atë dëgjohat? Po dëgjohat, ka ka van nga dalësim, po mirësht, tash, veç vazhdojnë. Realisht, më pas taj do të dhëtë me kalimin e kohës, kur vetëm u bëkë i transformimi i punës prej zyres në shpe, fillon dy loje të sume kibernetike të cilat veç ndodhen në botë të gjithë qytetarët. Kje pjesa parë, kur hakerët të ndryshëm tentun që organizatave të caktume të t'i qasën, për mes punëtorëve të cilë punojnë prej shpijës, sepse realisht gjithë punëtor në shtëpi infrastrukturën e vetë teknike ka shumë adopt, me një access point, me një firewall shumë më të thjeshtë, dhe kemë një mundësi një backlink, një link i veçan, një link prej mbrapa i cili kishtë të mujtën me ofru qase, dhe pjesa dytë ishte ku targetun drejt për drejt qytetarët e thjeshtë, për mes informatave të ndryshme kinëse për organizatës botërore shëndetësis apo të tjera të cilet të ndojshin me mbledhë gjitha informacionet e caktuara. Certi u bëtës, po dhe në bashkëpunim me gjithë antarë tjerë të fërstit të cilët i kemi, ne në vazhdimësi jemi duke mbledhur gjitha informacionet, gjitha sulmet të ndryshme të cilat potencialisht pëndodhin dhe me të cilat potentojnë me ishë përndon me të gjithë qytetarët apo me të gjithë individ të cilët kanë nevoj. Në këtë kohë të pandemijës janë identifikue 4 lloje të sulmeve të cilat pëndodhin mas shumëti. Pjesa e parë është sulmeve phishing, kur realisht po përdoret pjesa më e madhe për mes telefonit, duke kërku informata për individve kinëse për testimet të caktuara. Pjesa e dytë përdorimi i e-mailave dhe platformave tjera sociale, qoftë Viber, qoftë WhatsApp, duke shpërndar informata kinëse në emër të bankës botërore. Mirë po kjo jo fake news, mirë po informata për mes cilave më pastaj po kërkojnë qasje të caktuara në të dhëna. Pjesa e tretë dhe më e rëndësishmja, është platformat e telekonferencing. Kjo pandemi kanë zërë në pa shumë dëpsi të platformave të ndryshme, për mes cilave shumë letë mundet me pasën indive të caktuar qasën në dëna, sikur që ishte rasti Zoom platformës, ku do të të ishin mundësi shumë të leta, kishte shumë gaps të mdhaja të cilat lejojshin marje në dënave personale apo të dënave të caktuara, qoftë edhe qasje brenda tyre. Dhe fundit që ishte kjo që një fëndryshë si synimet e kombeve, apo ne patëm një rast në dërmjet 3 shtete të maja Rusis, Kinës, Koreës, Veriore, të cilat kanë shkëmbyt të dhana të rejshme duke kriju panik të qytetarët të caktuar dhe se rezultatit til kanë kriju edhe platforma online për mes cilat qytetarët i kanë dhonën apo i kanë ofru të dhanat e tyre brenda vetë sistemeve
ekzistuese. Ajo e cila është më e rëndësishme për momentin është pjesa kur qytetarët apo punëtorët e ndryshëm kanë filluar ta zhvillojnë biznesin prej shtëpisë dhe në mungesë të linçeve të sigurta, qoftë përdorimit të firewall-ave apo përdorimit të VPN-ave, janë shumë më lehtë të ekspozuar ndaj sulmeve kibernetike dhe si rezultat i tillë mundën me qenë viktim apo rrugë e trasuar për hakerin që mu qasën brenda infrastrukturës së organizatave të caktuar. Dhe kjo brenda certeve evropiane dhe botërore ku edhe ne si u botë jemi, është duke u diskutuar më së shumti se cilat do të jenë mekanizmat të cilat do të mirën apo mësimet e marra prej këtij rasti, të cilat do të mund të trajtojshëm edhe në vazhdimësi. Një prej tyre ka qenë do të pjesa e përdorimit të pikresh përdorimit të VPN-ve apo infrastrukturave më të sigurta, sepse pikresh shumicën e punojnësve që punojnë apo punëtorët që cilë punojnë prej shtëpisë, në ndërmarrjet e tyre kanë kryesisht linqet të jashtme të cilat i përdorin përmes qasës VPN, mirë po e cila është edhe ai backbone apo bërthama kryesore e qasës. Realisht, ne i kemi edhe tre standardet kryesore të cilat e trajtojnë këtë problem shumë mirë. Është ISO 27001, ku një prej termave kryesore të cilat trajtojnë edhe qasën prej distancës është Bring Your Own Device, apo BYOD-a, një prej protokoleve. Pjesa dytë, apo e cila i mbërthen gjitha këto është GDPR-ja, apo rregulloria e përgjithshme për mbrojtjen e dhënave personale, e cila ka hyrë fuqi me 24 maj të vitit 2018, dhe cila siguron që dhënat e qytetarëve nuk duhet të ruhen pafundësisht, mirë po të tjenë kote caktume, dhe standardi cili më së mirti mbulon këto në tregun amerikan do të është NIST-i, apo Korniza për Siguri Kibernetike e NIST-it, e cila do të është standard obligativ për çfarë do agjensioni apo çfarë do organizate e cila të dëshiron me kooperu do thot me agjensionet shtetërore në Amerikë. Pikën e fundit të cilën deshta me cekën, ke kjo të sen edhe rektori e potencaj, do thot në Izrael apo qofte në Çeki të cilat po i përdorin sistemet e telekomit për me identifikue vatrat e shpëndarjes apo individ e caktum do thot të cilet po janë të infektuar. Çështja e cila tash po diskutohet në kuadër brenda ekspertëve ndërkombëtar është se ne mund vendosëm shumë pajisje për monitorim të individëve të qytetarëve rreth Covidit. Mirpo pyetja është se a do të largohen ato pajisje pasi të mbaron pandemia apo do të vazhdojnë të përdoret monitorimi i caktuar edhe për çështje të tjera. Dhe kjo është një prej brengave e cila më së shumti po diskutohet deri më tani. Unë nuk kam për momentin diçka, mirë po besoj që mund të kyçem edhe një herë. Ndoshta do të vazhdojmë pak edhe për teknologjinë. Është po ashtu e rëndësishme gazmen pjesa temi e teknologjisë, proceset që i përmendëm që në fakt në që se punohet mirë dhe investohet pak ose kemi një kompetencë, mund kemi një dhe të kemi trisku, apo, dhe në ka potencial edhe ti po ashtu e bon edhe pjesën e ligjerimit me studentë dhe si e shë aty, mund duhet shtojmë teknologji të veja, vërgjone të veja, apo qka ka ndohë këtë rast? Kur jemi tek teknologjia, u përmend edhe nga kolegët e mi, Aliu, Blertoni, është shumë e rëndësishme që në këtë situatë kur e kuptojmë që shumica shfrytëzuesve janë të kyçur, do më thonë, në resurset e organizatës përmes një lidhje nga distanca, cilën Blertoni e përmeni që në shumicën e rasteve rekomandohet me qenë VPN, po ka raste ndoshta edhe këtë lidhje nuk e kanë, atëherë domosdo vjen deri te risku i që shfaq resurset e organizatës përmes saj kyçje. Si në aspektin e teknologjisë u përmend më herët rekomandimi për sidomos shfrytëzuesit e fondit është të implementojnë faktorin e shumëfish të autentikimit. Faktorin e shumëfish të autentikimit e nënkuptojmë që për pas autentikimit për mes pasvordit ose pin kodave, të cilat ishdasht me ju përmbajt praktikave edhe politikave matë mira sa i përket siguris, duke përmbajt dhe më thonë, për pas karaktereve, numrave, shkronjat më dhe të vogla, autentikimi për mes dy faktorve
apo përmes dy faktorëve të autentikimit, duke përdorë edhe teknologjinë biometrike ose edhe teknologjinë e përmes pasjes së një mediumi tjetër si qenë tokenat apo edhe kartelat, smart kartelat, do të ndihmoj që në këtë aspekt sa i përket çështjes së autentikimit edhe çastës në resurset të organizatës. Por pas kësaj, aspekti teknologjisë, kur jemi të rujtja e resurseve të organizatës dhe infrastrukturës kritike, duhet kemi shumë kujdes në investimet në server, dhe më thonë, duhet i kemi të instalum verzionet më të reja, dhe më thonë të softverve, dhe të i bojmë update, dhe më thonë, regullisht. Mandej, investime në teknologjinë e firewall-ve, sidomos tash në Next Generation Firewall, ku kemi brende edhe prodhues të ndryshëm që ofrojnë në një appliance të vetë me produkte hardverike dhe softverike të cilat neve në mbrojnë prej sulmeve të jashme brende organizatës. Kur kem të kë qështja e sulme ndryshme që blertoni e potencaj, kisha dorë vetëm e shtu edhe disa prej llojeve të sulmeve që janë vrejë gjatë kësaj kohës të pandemisë COVID-19, është edhe domenet qëllimëqësia. Ekzistojnë numri i konsiderueshëm i domeneve që janë regjistruar në internet me përmbajtje koronavirus apo COVID-19. Mirë po, disa prej tyre janë të leqme, mirë po shumë prej tyre kriminal kibernetik po kryojnë mira faqe të reja, në mënyrë që me kry fushata spam, phishing, përmbajtjet malware, për me i kompromitu sistemet edhe serverat e organizatës. Malware të ndryshëm, pashtu, keqbërësit kibernetik në internet janë duke përfitu shumë prej komunikimeve që në aspektin global për përhapen gjithë një më shumë saj përket temës e koronavirusit për me i masku aktivitetet e tyne. Malware, spyware, trojans janë gjetë, do më thonë, në fajlat apo në hartat interaktive që po paraqiten saj përket koronavirusit edhe webfaqeve tjera në internet. E-mailat spam gjithashtu po i mashtrojnë përdorusit me i klikun të edhe përmes tyne po shkaktojnë edhe infektime në kompjuter të pajisit e tyre. Po ashtu, kohët fundit edhe është rasti i paraqitjes e ransomware-ve. Gjithë e dim se ransomware-t janë lloj softveri dëmshëm që po ka qëllim ndërprerjen e çasjes në sistem kompjuterik apo në dhëna edhe në informacione, derisa duke kërkuar si dëm shpërblim pagesat apo nga shfrytëzues të ndryshëm. Ato po shpërndahen sidomos përmes phishing edhe vizitave të pavedeshme që shfrytëzues të ndryshëm po i bojnë në webfaqe të infektuara apo duke i shfrytëzuar disa prej dobësive apo vulnerabilities që i kanë sistemet tona. Ransomware mund të jenë shkatrues jo vetëm për individ, por edhe organizata. Po ashtu sot edhe spitalet, edhe qendrat mjekësore, sa kom lexuar në vende tjera, edhe në institucionet publike, po edhe private, po janë shënjestër e kriminalëve kibernetik, sidomos për sulme të ransomware. Pasi që po e dim që mbi ngarkesa e këtyre institucioneve, sidomos me krizën shëndetësore, nuk po ka mundësi që sistemet e tyre të mbajnë të mbyllura. Kështu që kriminalt apo keqbërësit kibernetik po i shfrytëzojnë këto edhe po besojnë që mandej do të paguajnë në këmbim të informacioneve të tilla. Këto ishte... Jo, kanë qenë edhe disa dukuri kove të fundit edhe në Kosovë, faktikisht kemi pas ashtë një sulme edhe në teritorin e shtetit tonë, që faktikisht kanë rritë, mendoj, si qëta dhe Aliu ka interesat e individ, nga njerë për cullimu dhe mandej të kthejt në anën tjetër për ndimu, ose raset tjera ku faktikisht dëshirojnë pikrisht bojnë edhe një loj biznisit e tilë të keqë, edhe të ndotur në relacion me këta. Po ka edhe rase ku po kemi edhe dezinformim, për shembull te mediat kemi
kemi momente kur është bartet një rrezik i informacionit për dezorientim, që në fakt ka thonë po ashtu një lloj panike të qytetarëve dhe këtu me siguri që keni pas edhe këtu punë shumë mjaft, sidomos sektor publik që kujdesen për të eliminuar këtë pjesë. Gazman, ti diçka më shtu këtë pjesën, e thënë se ju vjen ta pjesa e kujdeset të njerëzit papërshtatshëm, dhe sepse është mirë ndoshta sot më avdhën edhe atyre një mesazh që megjithatë mund të identifikohen, nuk mund të me qenë krejtë të pazbuluar, andaj duhet të kemi kujdes, sidomos të ata që nuk e dinë se si veprojnë, e që mund të hyjnë në rrugën e paligjshme dhe të sjellin probleme, andaj është e rëndësishme që megjithatë ekzistojnë edhe mundësi të identifikimit apo të personave të cilat në punojnë në prapa skenë, dhe për këtë kemi edhe ligje penale dhe ligje të cilat sjellin dhe më thotë është mirë të parandalohet. Jemi dëshmitar se keqbërësit kibernetik janë të shfrytzu këtë kohë edhe me përhap lajme të rreme. Qëllimi është që shfrytëzues, përdorues të ndryshëm, me kliku sa më shumë në ato linqe, edhe me, si që përmene ti, me i dezirientu, po edhe nga njëherë me qëllimit caktume përmes klikimit në ato linqe, infektohen edhe instalohen softvera dasha keq në pajisit e tyre, që bandej kanë edhe konsekuenca tjera negative, si që janë marja e informacioneve personale, informacioneve financiare apo bankare e tjera cilat mund të shkaktojnë dëme të mëdha si për individin ashtu edhe për organizatën. Këto tek lajmet e rreme mendoj që është bërë një dukuri mjaft të shqetësuese në barë botën, cilën individ, grupe përshfrytëzojnë për qëllimet e ulta, ndoshta biznesit, klikimeve. Po, kur jemi të këto, ne rekomandem nga ana ime kështë qenë që të kemi kujdes gjatë përdorimit të burimeve të informacionit dhe të marëm burime vetëm prej burimeve të besushme, cilat janë të verifikuara dhe cilat na sjellin apo na dhonë informacionet të besushme dhe të sakta. Kjo, asnjëherë, unë mendoj që nuk duhet të shpërndajmë informacionet të tila nëse nuk i kemi të verifikuara para prakesht, sepse apo janë vinë prej dyshime, prej burimeve të dyshemta, cilat mund të shkaktojnë, mandej shpërndarja tyre mund të shkaktojnë edhe pasoja më të mëdhaja. Këshilla ime këtu kështë qenë që ti verifikojmë çdo burim para prakesht, para se të klikojmë, para se të t'ju besojmë këtyne, në mënyrë që a vjen prej një burimit të besushëm të informacionit, apo janë vjen prej burimeve, apo prej lajmeve të rame, që sot, sidomos gjatë kësaj pandemie COVID-19, janë shumë të përhapura. Duke pas parasysh që shumica e shfrytëzuesve sot janë të koncentruar dhe janë në internet, dhe e din që të gjithë interesi tyre është për me marë informacione, qoftë për COVID-19, qoftë informacione tjera që janë interesin e publikut edhe qytetarëve. Faleminderit Gazman Qom për këtë pjesë. Blerton, te pjesa e sistemeve të informacionit, faktikisht në përgjithësi kemi po ashtu edhe ende shumë për të bërë te bizneset, dhe na jemi dëshmitar që faktikisht u rrit shkalla digitalizimit ose shërbime online. Shumë kompani kanë fillu të qesin online, shumë kompani kanë fillu të bëjmë produkte online, dhe në këtë rast nuk e dim a janë edhe mirë të organizumën aspekt të infrastrukturës IT-së me gjithë e këtu shërbime. Nga njerët po japin edhe besushmëri palve treta që atu të shërbejnë si shqetës për ta, mi po kjo rrugëtim faktikisht i donave, informacionet dhe gjanave tjera, sa është i përcjellën me një shkallë siguris që në basit bëllë dhe pandemija atë këthejnë dva proceseve të vetër. Kjo është një pikje. Kemi banka naturisht që është një pikje që neve na lidhët direkt me aspektin
depozitave qytetarëve dhe të kompanive që faktikisht është e rëndësishme, por natyrisht edhe informacione tjera biznesore, rujtim shefsisë biznesore edhe qasja të klientet të caktuar të bizneset që mund mandej të keq përdoren ose mund të përdoren për nevojat tjera. Po prof, faleminderit. Realisht një dukuri që është identifikue me rastin e pandemisë ka qenë mungesa planeve për vazhdueshmëri të biznesit tek shumë kompani. Do të kjo ka munguar për shkak se ne i kemi pa që shumë kompani në moment që u bllokuan u mshel gjithçka, realisht ju desh një javë, dy javë kohë me bo një plan rezervë se si të vazhdojnë me procesin e punës, me procesin e zhvillimit. Dhe kjo ka ndikuar jashtëzakonisht këtë, sepse nuk kam pasën, sidomos të sektori bankar, ka qenë shumë e veçantë, nuk e kam pasë një plan backup, një plan rezervë, se si na mundemi me vazhdu. Me kalimin e kohës, kompanijit veç filluën, mirë po, tek, unë e po e vrejt, për shumë përshovëm tek pagesat online, ka zëmë shumë tash, një gjëhet cila ndosht të mujë me thonën është e mirë, do të një e mirë në fatkeqësi, është sepse shumë qytetarë kanë fillu me i përdor shërbime digitale, pagesat online, të rrymës, telefoni, shërbimet të ndryshme, që do të thotë se do të bjen konsumi apo përdorimi i qendrave, do të thotë zyreve të ndryshme të cilat i kanë zhvillu me bo pagesat, do të thotë të përdorin pagesat online. Mirë po, me gjitha të ne endo është një problem të ky zinxhiri furnizimit apo zinxhiri pagesat online prej organizatave, sepse nuk kemi një sistem të informacionit të centralizuar, sidomos për adresat. Një adresar i cili identifikon individin, personin e caktum të cilin do shta mundet më bëdor. Dhe kjo mësë mirë dhe të bojë sigurisht prej agencionit për regjistrim civil me një web service, me një shërbim ku gjitha adresat do të ishin unike dhe gjitha kompanije cila dëshiron të ofroj shërbime online, bleri online, të të merat me qira apo si do që tjetë, të të shfrytëzon atë proces. Shumë organizata kanë fillu dhe kanë automatizu proceset, shumë organizata kanë dalë me shërbime online. Ajo që është skeptikë është se si ato dhona trajtohen, përshkak se ne nuk kemi informacione se për cilën do prej kompanive të cilat ne blenë produkte online, nuk kemi informacione se si trajtohen ato dhona. Asë njona prej tyre, për shambull shumica spako prej tyre, nuk kanë në vëfaqet të tyre politikat e blerjes. Do që është një standart të cilën gjitho kompani du të me pasën, dhe të politikat e trajtimit të dhënave të konsumatorit, apo edhe politikat e trajtimit të transakcioneve të cilat ndodhin, do të të ndërmjet blerësit dhe shqitësit të produktit. Dhe realisht kjo është do të një prej qështjeve më të mdoja të cilat kanë dalë në pa. Po të ujse, 80% e rasteve të cilat po bojnë këto blerët dhe shqitjet online për momentin, një shqitje manuale, cilat do të të me gjithat, ne kemi kontakt me individin, ndërsa blerën ndërkomtare, si kur që në Amazon dhe të tjerat, e-commerce, që që i mna në nënkupton, kur pagesën, prej momentit që ti e bon pagesën dhe zhvillot transakcioni, ti nuk ki asni kontakt me person, do të është contactless person, deri të adres apo të shpija kur ta siel produktin. Kjo është pashtu një element që këtë të theksohet, se kjo pjesa që në gjatë zinxhirit ka dhe një ndërhyrje të individit, aty mund kemi edhe një mundësi të shkutjes dhe me thanë sigurisë për edhe ke manipulimit të dana. Profesorë, është e në fakt, me gjithat, në bastë të drejtave të përmbrojtjen e dana personale, logikisht, ose edhe detyrimisht e institucionet që merën me danat e kanë bojnë me danat e personave në grupet saktume, jënë të detyruar të kenë edhe një koordinator apo një person për gjegjes, të kenë politika, të kenë loj procesi për këtë pjesë. Dhe me dhe kjo në një formulire me legjë është e detyrume, pa marë parasysh apo në inspektoriati apo jo. Këta duhet kujdesen dhe të kenë përgjësi për të formate. Unë po kyqë në direkt, si pas ligjit për mbrojtën e dhënave personale dhe regulore së re, GDPR që e potencoj edhe blertoni ka hynë fuqi me datën 25 maj të vitit 2018, është e detyrueshme që se cila organizatë, se cili organ publik edhe privat, ka detyrim ligjor me pas zyrtarin e caktuar për mbrojtjen e dhënave personale dhe privatësisë.
domethënë nuk ka përjashtime, përderisa në ligjin e kaluam, në direktivën e kaluam të BE-s edhe të Këshillit të Evropës, të tre institucioneve bashkarisht që e kanë futur në funksion, nuk ka qenë një detyrim për organet private. Ndërkaq, tash me ligjin e ri është obligim, është detyrim ligjor. Dhe mos vendosja me detyrim, me vendim të organit përkas e zyrtarit për mbrojtjen e dhënave personale ka tërheq kostat të sankcionit ligjor. Do të thonë është vepër e dënueshme. Dhe është detyrim. Prandaj unë konsideroj që një kombinim i zyrtarit për mbrojtjen e dhënave personale me zyrtarin për çasjen e dokumenteve publike që po kështu është e drejtë e lirive fundamentale të njerëzit dhe zyrtarit për siguri në unison, unë konsideroj se në të ardhmen mund të jetë një funksionalitet i një bërfame të mirë për sigurinë kritike në botën digitale. Me që përveç infrastrukturës kritike të teknologjisë informacionit, ne sot jem të obliguam në kuadër të shtetit të shoqërisë dhe të sistemeve tjera me shiku edhe aspektin e mbrojtjes së infrastrukturës tjetër të shtetit, të infrastrukturës financiare që është, po kështu me interes të vendit, infrastrukturës të tazom të elektricitetit, të energjisë elektrike, infrastrukturës së përgjithshme të sigurisë edhe gjitha sistemeve tjera me rënë. Prandaj, për me përmbush këtë vakum, unë konsideroj se është obligim gjitha ekipet që në këtë rast ka prinë UBT-ja në nivel të Kosovës për formimin midhon fizionomia dhe me trajtu aspektin e certit. Është një obligim që duhet të kemë gjitha organizatat punuese, kudo qofshin ato, edhe në organet publike dhe në organet private, duhet të konsiderojnë aspektet e pajisjeve teknike, pastaj resurset humane duhet të ngrisin oficiencën e diturive të në aspektin human të aspekti i konsumve, pastaj, kur kryojnë ekipe dhe bojnë plane të certi, duhet ta kenë edhe kornizën ligjore, duhet kenë konventa ndërkombëtare, një kronologji të akteve. Pastaj, duhet me pas kushtetutat e vendit, se cili që ka një ekip tillë, pastaj duhet me pas ligjet, pastaj duhet me pas rregulloret përkatëse, pastaj duhet të kenë ofër uzimet administrative, rregulloret e mbrojtshme të organizatave punuese, planet e punës. Në fakt, Një seri aktivitete që duhet të merren seriozisht, domethënë është thjesht megjithatë një lloj ngarkese, edhe një lloj pune që duke marrë parasysh se ndërmarrjet tona janë të vogla të mesme, nganjëherë ata kanë mungesë të kapaciteteve edhe njerëzore, edhe temi përgjithësi të cilat i plotësojnë mandej ato praktika të mira, por megjithatë nuk ka mundësi ky vakum. Në aspektet kontraktuale mu kry, aspektet të shërbimeve kontraktuale dhe të çështja e mbrojtjes dhënave, të çështja e sigurisë mundet me marrë shërbim kontraktual të një organizatë që është e specializuar në këtë drejtim. Për shembull trajnimin mundet me marrë UBT. Po, kuptoj, ideja është që mi e dha një mesazh bizneset që po, është e vërtet që ka pak ngarkesa, mirë po me një bashkëveprim, sepse edhe pandemia ka sjell një përfundim që ne duhet bashkëpunojmë, që ne duhet të ndajmë informacionet dhe përvojat, që ne duhet të kemë besim të njëri tjetrit, dhe faktikisht në këtë formë solidariteti ne mund t'ja dalim që të zhvillojmë procesin. Po, kjo është ajo që dojmë të transmetu që ligji megjithatë detyron dhe duhet të kemi kujdes në këtë proces që është. Tashë në kryqë edhe profesori e jonë tjetër, profesori Fatos Saziri, i cilë është pjesë e ligjerimit të fakultetit edhe të fakultetit juridik, po njëkohësisht edhe të programi studimeve që ka të bëjë me pjesën juridike, pjesën e kriminalitetit kibernetik edhe forensikës. Dua të shtoj se në UBT-ja mundu të krijojë një lloj ekosistemi sa i përket sigurisë kibernetike dhe privatësisë duke ofruar disa programe të studime të akreditume, për herë të parë programin e studimit në siguri kibernetike dhe privatësi, kuadër sistemet informacionit, mandej krijimin e infrastrukturave që krijojnë një lloj simulimi të gjendjeve, siç është certi apo veprimet e tjera, edhe pse nuk kemi ndonjë kërkesë direkte teme nga një dikush tjetër, por është nevojë për me tregu se si funksionon dhe të mira që i ka këtu sistemi. Natyrisht edhe një program i ri, mjaft interesant është ndërlidhja e aspekteve ligjore, pjesë kriminale,
gjanave të cilat mund të hynë në një rrugë të keqe, nëse hym në veprime të cilat nuk lejon të saj përket pjesës së sigurisë kibernetike, edhe mandej edhe forensika, natyrisht forensika digitale. Profesori Fatos, faleminderit për kohën, mirë se erdhe. Ta kishëm dhënë fjalën pak që edhe ti të na jepsh mendimet e tua dhe temat që ne po flasim. Natyrisht do të shajmë një këndvështrim edhe nga përvoja dhe funksioni që ke. Po, po të ndërvem. Po të zgjojmë. Po, shumë mirë, vetë vazhdo ti. Unë kam marrë përndalim edhe luftimi i krimit kibernetik, bazuar në përvojën time nga Agjencia e Zbatimit Ligjit në Policinë e Kosovës. Si që dim, interneti ka deputuar në të gjitha forët e jetës, dhe interneti sot është pjesë e përditshmërisë, pothuajse të gjitha shtresat e shoqërisë, edhe shërbimet e ndryshme janë të orientuara ka internet. Sa i përket përdorimit të internetit në Kosovë, numri përdoruesve në raport me numrin e popullsisë është 1 milion. Dhe natyrisht se edhe interneti ka anë të mira, edhe anë të dobta apo anë të errëta, ku kemi të bëjmë me rreziqet që nga përdorimi i teknologjisë së informacionit. Siç e dimë, policia e Kosovës që nga viti 2000 është themeluar dhe kjo nga viti 2004 ka edhe një sim për hetime kriminale. Edhe është të bazuar kryesisht në ligjet që është kodi penal, ligji për kodin e procedurës penale dhe ligji për parandalimin dhe luftimin e krimit kibernetik. Me theks veçantë bazuar edhe në konventën e Budapestit, ku dim se gjithë zyrtarët e zbatimit ligjit edhe hetuesit edhe prokurorët e gjyqtarët kanë si model këtë legislacion, edhe janë koordinum, alo, apo të gjohëm? Apo, shumë mirë, veç vazhdo të lutë. Me qenë se edhe të janë trajnum, drejt për drejt dhe bazum në konventën e Budapestit për krimin e kibernetike. Qëka është e rëndësishme në policinë e Kosovës në agjencitë e zbatimit e ligjit, është sepse kemi edhe trajnum, kemi funksionalizimin e njësisë 24 orë 7 ditë në javë, po është e rëndësishme që edhe kemi koordinim edhe bashkërendim të punëve dhe detyrave përmes shkëmbimit të informacioneve dhe identifikimit të kryesës dhe platanon. Cili është trendi krimeve, është e rëndësishme të adim se sikur çdo kund në botë edhe në Kosovë trendi është përgjithësi sikur trendi global. Ne e dim, unë i kam siguru dhëmat për shembull për vitin 2019, edhe në bazën në këtë të rama, krimit kibernetik e mësën të ndodhën e shtetet e bashkuarat Amerikës, me 23%, në nivel global, si së krimit kibernetike. Pas taj kemi vendin e dytë dhe në Kina, me 9%, Gjermonia është me 6%, Britania e madhe me 5%, Brazili me 4%, Spania me 4%, Italia me 3%, Franca me 3%, Turqia me 3%, Polonia me 3%, India me 3%, edhe kështu në rritmi dhe me Australinë me 1%. Pas të kemi gjitha shtetet e botës me 19%. Këtu e në të tonët e mija për vitin 2019, bazum në bazum në të dhonat e këshidit e Europës. Për deri sa në kushtull, prokurorët dhe dhe gjyqtarët vazhduen të punojnë në rrasë të cilat kemi të bëjmë. Ne dim se për deri sa shtetet bashkuat Amerikës, rrasët e pore kanë dhullë vitet 1960, në Kosovë rrasët e pore kemi pas vitit 2000, edhe kjo është shumë e rëndësishme që bazum ndodhë të dhe përvoja të praktika të shtetet dhe të tjera, edhe ka në tonë të më dhëmë edhe me dëmonë edhe me të usë dhe prokurorë dhe gjithë të cilat i kanë përvoj praktikat dhe standardin dhe këntore, edhe mas shumë të në këtë drejte, është se është bo profilizimi i sektorit, është rritë nëmri jetu shve policuar,
është bëjë dhe dikimi dhe të i nevoja të trajnime dhe ndjekja trajnime, është i pajisi dhe programe adekuate. Të nësishme po është nëse shumë raste, që përësia Kosovës e sistemi drejqis penale, kemi të bëjmë me një bashkëpunim ndërkombëtar dhe kemi të bëjmë me identifikimin e kryerjes të vepra penale dhe jashtë dhe brenda Kosovës. Te pjesa komendoj edhe te kjo pjesa digitale, po thuj që vetëm as viti e ka një rritje, apo edhe në Kosovë, a ka shumë? Pa dilemë. Në përmire me që datë mendoj që pjesa e përcjellës e këtyre vëprimeve që te në bazë funksionet që keni, është mjaftë edhe një shkallë lartë e vigilences, edhe shumë herë kemi pas rase shumë sukseshme ku i kemi identifiku personat edhe të qasja e llogarive bankare, edhe të manipulimi kartelave, edhe të gjana tjerë, dhe më thënë thjesht, po ashtu është një mesaj mjë të regu që keni kujdes në këto rrugtime, sepse nuk janë rrugtime të filmave, akcion që i shohëm, po paka shumë ka edhe procedura, edhe mundësi të përcjelleve në prapaskin, prandaj duhet keni kujdes gjithëherë kur ndoshta tentojmë të angrisëm interesin për qasin dhanat e caktume, apo manipulime caktume. Ose vërtet, se edhe Policia Kosovës ka ngritë kapacitet dhe shkëmbimi përvojave me agjensitë të zbatimit në nivel ndërkombëtar, ka bërë që në posë rezultatë me kapjen dhe arrestimin e shumë personave, qoftë ata persona shtetas të huaj apo shtetas vendore. Kjo është shumë rëndësishme, por duke posë për bazë mungesën e antarësimit në Interpol dhe Europol, kjo ka vështirësu ma shumë për me arde të informacionit për kryeset e vepër penale në rastet e veçanta, për shumë identifikimin dhe kopjen e kryesve të shtetasve të huaj, kjo ka posë pak ma vështirësi sepse ka mungu shkendimi informacionit në këtë drejtë. Faleminderit prof për këtë informacion. Na kemi pak disa pyetje dhe ide nga shikuesit, natyrisht edhe i lusht me që ne të këtë procesin përbojmë live përmes televizionit, UBT-s, radios edhe medjave sociale, që limi jonë është në fakt të japëm një kontribut të spari përmes ekspertëve tanë, profesorëve tanë të japin temi të ndimohat, orientohat, studentve, stafit tjetër, po edhe gjithë qytetarëve dhe institucioneve të Kosovës. Mendoj që është një temë ndihshme, ka të bëjë me pjesën. Aliu e përmendë dhe ju e përmendë që është nga një e vendit dytë, mirë po mendojmë që kjo po ashtu duhet vazhdojmë në paralelizëm me menaxhimin e krizës, për shkak se edhe ashtu e kemi quajtur programin Resilience, Innovation and Sustainability. Ideja është që gjatë këtij rrugëtimi edhe kësaj vështirësie që po kalojmë, ne mund mësojmë gjana për të mbjetu edhe ma mirë, nështë edhe kreativitet dhe gjana e qasje inovative, që dhe të mund të bëjmë edhe si qasje të qëndrushme. Një është e vërtet se sisteme digitale dhe transformimit digital do të ndodhë ma shpejt në mujtë edhe vitet ashme, dhe këtu nuk ka këthim rapa, prandaj edhe bizneset, edhe qytetarët, edhe institucionet duhet të rrisin aftësinë e asaj që quhet digital skills, aftësive digitale dhe kompetencave digitale, qoftë në krijimin e sistemeve, qoftë në përdorimin e sistemeve, qoftë në mbrojtjen e sistemeve. Prandaj, është e rëndësishme që po shifet që nuk duhet më të presim, e të vazhdojmë me praktikat e mira, me implementimin e atyre që janë të nevojshme dhe në fakt duhet të zhvillim. Kemi një pytje ose një parafrim të asaj që nga dëshira për me qenë transparent, shumë herë, si do më nga institucionet publike, përshkak gjukime apo vlerësimeve që pëmbanë qef, fillohen të bohen transparente informacionet për kompanijit, bohen transparente informacionet për individin, bohen transparente informacionet për lojt e bizneseve. A mos përshkeljëm gradualisht këtu ndo një pjesë të drejtës temit privatsis dhe mund kemi probleme. Si mund të argumentojmë ose të mbështesim transparencen, po me një qasjet kujdeshme nda i saj, sepse keni parasyn që ose dalin bizneset cëllat kanë përfitu, ose bizneset cëllat kanë humbë, ose bizneset atëre imajë i tyre mund të dëmtohet mjaftë. Me njëta është edhe
me qytetarët, duke marrë parasysh shumë aspekte edhe kulturore edhe të sjelljeve, shoqërisë që mund të krijojnë imazhe dhe ndoshta mund të kthehen në një pasojë të caktuar. Po, profesor, po janë të drejta fundamentale të njeriut edhe kërkesa për çasje në informata dhe çasje në dokumente publike. Mirë po, rastet kur trajtohen në për publikimet, publikimet kur bëhen në internet ose kur bëhen publike, me dëshirën që themi se këtu janë mjetet që kanë nëse janë, nëse janë të publikuar me dhënat me dëshirën e individit në internet ose në faqe në rrjete sociale të ndryshme, atëherë nuk përbojnë një rrezik për çështjen e çasjes në ato dhëna, sepse ato individi ka bën publike me dëshirën e vet dhe ato dhëna i kanë dhënë me të tjerë. Prandaj nuk konsiderohet se është një ndërhyrje në jetën e tij private. Megjithë faktin, statuset personale të individëve që kanë statuset veta në faqen komunikimet ndryshme, ato konsiderohen edhe trajtohen që janë pronë private e personit dhe për përdorimin aty në statuseve është e obligume që të mirët leje ose para prakisht për në rrasë se duhet mu përdor, duhet të ipet një miratim formal, njërë që mund me u përdor, në këtë rast në përputhje me ligjin për mbrojtjen e dhënave personale. Mirë po ka raste kur dhënat e individve në proceset ndryshme gjyqësore, bëhen publike gjëja në thojza për interesin e publikut, para prakisht pa përfundu aspektet e trajtimeve gjyqësore, qofshin të organizatave, qofshin të individve, ajo është ndërhyrje në jetën private, sepse verdikti final nuk e kanë nxjerrë çështjen e një vendimi që është kryer një proces dhe një procedurë edhe të dhënat e tjera normalisht që është një ndërhyrje edhe keq përdorim i dhënave personale në rast se bëhen publike ato dhëna në proceset ndryshme gjyqësore ose dhënat e hetuesisë, gjithashtu është ndërhyrje në jetën e tyre. Mirë, po unë po lidhna me një konstatim të sekretarit Këshillit Evropës, i cili në Davos të Zvicrës në forumin ekonomik botëror e deklaron këtë çështjen e kërkesës për çasje dhe çështjen e mbrojtjes së dhënave si çështje që faktikisht të dyjat e kanë një kufi tepër të hollë. Dhe prandaj këtu kërkesa për njohuri, aspekti i proporcionalitetit dhe pajisja e njerëzve me njohuri është e domosdoshme. Rasti tjetër është e çështja e shefit CIA-s që ka qenë shef në dy administratat, në administratën e demokratëve dhe në administratën e republikanëve. Dhe për 7 vite ka udhëhet CIA-n dhe rasti i intervenimit në kullat binjoke. Atëherë çështja e sigurisë ka prevalu aspektin e privatësisë dhe ka kërku listat e udhëtarëve që janë hyrë në aeroplan. Dhe për disa minuta janë vonuar ato lista për shkak të çështjes së privatësisë. Mirë po, në këta segmente thot mu dasht me bon membën e dytë për aeroportin në mënyrë që të siguroj listat, sepse këtu është siguria kombëtare në pyetje. Prandaj këtu janë një gërshëtim i një numrit konsiderueshëm të ligjeve dhe aspektet e sigurisë, edhe aspektet e çasjes në dokumente publike, edhe aspekti i mbrojtjes së dhënave të privatësisë. Dhe George Tenet thot, këto dreç ligjet e privatësisë përderisa ju ka vonu kërkesa e tij për me marr informacion në regjistrat e udhëtarëve dhe të atyre që kanë hyrë me keqpërdor aeroplan në bombardimin e kullave binoke. Për disa, për 5 minuta vonis. Do të thonë për shkak se aeroporti ka thonë se këtu kemi të bëjmë me ligjet privatësisë se s'mund të japim listat. Dhe ky është një moment. Po. Aspektet që për me du mu lijet e qështja blertonit nëse më lejohet, mu lijet e qështja që trajtojt krimit, trajtojt shumë mirë, ta përmbyllim, po. Shumë mirë ta përmbyllim, nuk te veç që të mendimin tim, të qështja e krimeve që i spjegoj krimet ndaj pronës, krimet ndaj individit, krimet ndaj organizatës edhe krimet ndaj shoqërisë. I spjegoj shumë mirë. Mirë po, të na në Kosovë, u trajtun këto probleme dhe pi kolegëve të mi, para prak, mirë po në Kosovë kemi pasin këtë rasin, kohë, pandemije edhe një përdorim enorm të rrjeteve sociale se si dhe për shtëpive të veta. Dhe në këto rrjete normalisht ka pas edhe ndryshimet profileve, me profilet të rreme, mënyrë që faktikisht kanë kriju aspektet për çështjet tyne personale, mirë por në një aspekt tjetër kanë prek në çështjet e sigurisë dhe çështjet e privatësisë dhe çështjet që këto janë vepra penale. Dhe një kërkesë, një thirrje tjetër, sepse ata komunikimin i kanë bënë me IP, ka adresa, mirë po këto vrejtje
duhet t'ipen ma fuqimisht edhe prej organeve të zbatimit ligjit. Mos prekni aty ku nuk bën, mos mishti gishtat në tela se zënë rryma, do më thonë, prej organeve zbatimit ligjit ka mundësi me shku një adresim, një mesaj në këtë drejtim. Maj fuqishëm, edhe pse e dim si një numëri madhi portaleve të na jenë portale që regjistrohen, po s'kan adresa, s'kan emna, nuk jenë regullume me ligjë. Ka shumë, është një vakum në këtë drejtim që duhet të vendoset një aspekt ligjor edhe i qështje se komunikimeve dhe i portaleve ndryshme të rrethme që janë të regjistrume, po kryen shërbime të caktume për adresat caktume. Këto janë aspekte në kundërshtim me ligjin. Po, Fatos, a mundesh me shtu këtu diçka? Te kjo pjesa e mbulimit të vërtetës, kuptimin e personit apo grupit interesit? A ka mundësi që ne japëm disa promovime ma shumë në kodet universitetit apo në kodet të edukimit, trajnimit, promovimit, si kishëm mujtë me bo ma shumë që ata tjenë të informumë që në fakt nuk po arrinë qëllime caktume, ose vetëm marrin kopa. E që pajtuam në gjithë të dhe është që në rëmësishme që rrugën e fundit, që të mos këtash, dhe muaj të fundit dhe kemi po shumë njetët informacionit, edhe që borë të njojnë të rrejshme, dhe kjo e ka dëmëtur rënda dhe të mëhona ka kërinu një frakpanik dhe qëtetarë. Dhe kjo do të tisë që pajtuam të cishë në zotë njashoris, që do të tisë shumë në rëmësi që e institutit, edhe zbatimit të njëgjit, edhe ajo institutit medjave, institutit pavore medjave, të bashkëpunoj më ngusht, edhe të identifikojnë nevojat edhe mangësit, edhe të përmën një analizë situatës për pasurat që eventualisht dhe tjenë. Falenderit. Ali, në bazë një statistike që këmë para shumë këmë vrejtone, shifet që shumë kompani nuk kanë një backup të mirë donave. Gati, mësejme, dikon 60% dhe për aty në mande, kur kam problem, konsiderohet që shumica humbe, nuk rikthejen, nëpse me ndohet që teknikisht rikthejen, për në fakt nuk mund mi rikthy. Edhe për këtë arsye kjo business continuity, vazhdimësia biznes në rastet që ka një havari ose një problem të ketë afsi organizata të reorganizohet në një kohë sa ma qërë të filloj biznesin që mos të vënohet, është një teme rënsishme të e përmende që aeroporti ka bo dhe edhe procesin tjetër të asaj që quhet business continuity edhe disaster recovery e kështë më ratë, që janë bashkë teme interesante dhe një term që ne e përdorëm tash me që është pjesa e reziliencës, pe që i IT resilient, që ka ndohë në rrasë të tila, kur bjëm sistemi, ose nuk është dhe ne mund të jemi gacën, kalojmë për një objekte, ose për një pozicioni, apo forma tira online. Ju ka shty juve për shkaj se jeni pjesë e një konsorciumi botnohë me praktikat mira, ju ka shty presioni ligjit dhe faktikisht presionet që vinë nga ajo që keni përgjësi edhe nacionale, sigurisë edhe përgjësi tjera, apo qka është ajo që ju ka shty të futëni në strategjin për jetë? Nuk po e komentoj arsyen, sepse kjo është në nënkuptushme që javlin, po me gjithatë është një kulturë që nuk është shumë mire zhvillume në Kosovë, dhe po dëshiroj me cek pse të ju kjo kulturë e mire dhe praktike e mire që sot e kemi prezentu. Po, po besoj që ashtu është, në përgjësi, dhe më thanë, biznesën në Kosovë pa kanë investu në sigurinë kibernetike, sidomos, kur ka të bëj me vazhdushmërinë e biznesit, apo që të kënë, dhe më thanë, një plan, backup, në rastë konkrete, dhe më thanë, fatkecive natyrore, apo që shëqujmë na, apo disaster recovery. Sa për këtë aeroportit, unë mujë me thonë që na kemë bëjë investime, jo veç investimin e fundi, po adha që një kodë gjallë, dhe më thonë. Natërështë kemi edhe obligim ligjorë, kemi konsorciumi, dhe më thonë, Limak Aeroport de Lyon, është përgjez, dhe më thonë, i nënshkrimit marveshës me institucionet shtetënore, për një vazhdushmëri, dhe më përpanë të prej të operime. Për aja naturisht që është nështë ashtytësja e kryesore. Mirë po, kjo duhet me qenë praktike mirë për gjitha biznese, për shkak se
Nëse e aty është edhe menaxheri IT shumë i mirë, kështu që aty s'po diskutoj kjo është. Faleminderit për komplimentet. Unë po besoj që për atë arsye unë e përmend edhe më herët që është mirë, ndoshta të formësohet në tërësi në infrastruktura ligjore, njërë që të obligoj gjitha bizniset, qofta i edhe prej 5 vetë apo 10 vetë, nëse ka, dhe më thonë, staff, edhe, dhe më thonë, të shudzoj këto praktika. Unë besoj që kompanit e vogla të mesme nuk kanë mundësi bëjnë pagesa, dhe më thonë, bëjnë investime gjusë milionëshe, si kur që ka bo aeroporti. Mirë po, tash jemi, dhe më thonë, në kohën e digitalizimit, ashtu që që përmene, profesor, edhe me një kostë shumë atë vogël mund të zbatohet, dhe më thonë, kjo plan për recovery, po flasëm për platforma cloud, dhe më thonë, me një pagesë. Unë personalisht, unë kum bo pagesë personale për qëllime timia personale, përveç, dhe më thonë, me qëllim që ato shënimi që i kam, dhe më thonë, me pas mundësi që t'i bëjë recovery në rastet të urgjencave apo emergjenca. Po besoj që edhe kompanitë e vogla të mesme kanë mundësi që të bëjnë investime të vogla në këtë drejtim, edhe të shfrytëzojnë mundësitë e teknologjisë. Mirë po, unë besoj që në fund duhet të kemi një infrastrukturë ligjore obligative për këtë qëllim. Por ndryshe, atëherë, nëse u alëm, dhe më thonë kompanive ose biznesë, unë po besoj që nështë ka kompani që janë që shojnë, dhe më thonë, tarmen edhe investojnë, mirë po shumicë aty në unë prej praktikave të mija që këmë pasë, dhe më thonë, kontakte nuk janë tila. Po besoj që duhet formohet një, duhet bëhet një, të implementohet, në vërtet të realizohet një infrastrukturë ligjore. Përveç kësaj, duhet kemi edhe ndryshime natyrisht edhe në kurrikulat kombëtare, po besoj, për profilizimin e më detajuar, domethënë, të personave që do të mirë me siguri kibernetike. Për shkak se unë e di që edhe mbrenda IT-s, për shembull, mbrenda departamentit ndryshëm të IT-s, ndoshta ndonjëherë kërkohet shumë prej personave që nuk janë ekspertë ose nuk janë domethënë të edukum apo të arsimum në drejtim. Për këtë arsye ndoshta sidomos te IT-ja ku dia po ndryshon çdo 2-3 vjet ndron teknologjia. Në fakt kërkesa për një student vazhdueshëm apo trajnim apo zhvillim personal të vazhdueshëm është shumë e domosdoshme. Dhe mendoj që kjo është shumë e mirë çka po thu Ale që mi dhan edhe mesazh që nuk mjafton vetëm e kryva edhe mbet apo gjithë në mënyrë permanente. Po ju dini që edhe Komisioni Evropian ka në kuadrat të kompetencave të kualifikimeve evropiane digital skills, European citizens, domethënë qytetarët evropian ti mbështes edhe me aftësi digitale, qoftë moshën e vjetër, qoftë moshën e re, sepse do të kemi aplikacione të ndryshme apo kemi, të cilat duhet i dim të përdorën, qoftë biznes, qoftë në jetën e përditshme. Prof. Gazment, na po shohim që edhe të shërbimet publike ka me pas rritje të shërbimeve online, ka disa, mirë po i qeverisja do të rritet kërkesa, mendoj në të ardhmen edhe më e madhe, në raport që mos kemi shërbime fizike të kontakte në formë online, dhe mendoj që edhe kjo është kërkon një lloj investimi dhe një lloj harmonizimi, duke ashtu edhe pjesën e një sigurie temi infrastrukturore apo të sistemit përgjithshëm të sigurimit të informacionit të dhënave. Si çka mendon në këtë pjesë, si është puna? Edhe vendi jon është duke i zhvilluar gjithnjë më shumë shërbimet elektronike. Çdo ditë më shumë po kemi shërbime të cilat i ofrojnë qytetarëve, po e dim të gjithë se sa më shumë të shtohen shërbimet elektronike, sa më shumë zhvillohet teknologjia, atëherë vijnë edhe obligimet, sidomos për pjesën tonë, domethënë për komunitetin tonë që bie te aspekti i sigurisë. Duhet i kushtojmë rëndësi jo vetëm zgjerimit të shërbimeve, po edhe çfarë shërbime po ofrojmë, sa të sigurt janë ato. Duke marrë parasysh trendet e u potencu prej kolegut Fatosit që edhe në vendin ton trendet e përdorimit të internetit janë pothuajse shumë të larta, atëherë më njëherë ne vim përfundim që
edhe këto shërbime nëse nuk kanë trajtim adekuat, do më thanë, nuk kanë të implementum teknologji duhur, nuk kanë staf adekuat i cili administran dhe mirëmban aspektin e sigurisë, do të ketë probleme. Si të masë, unë mendoj që duhet të fokusohemi në të ardhmen tek aplikimi i formave të ndryshme të enkriptimit dhe certifikatave digitale, në nënshkrimi digital, e cila mendoj që është një pjesë që kam betë pak mbrapa në vendin tonë dhe që duhet të ashtym për para krahës aplikimit të shërbimeve elektronike për qytetarët e vendit tonë. A mendon që kujtësëva dhe tjetë paka shumë sfida që mendon, të është stafi, është organizimi sistemit, apo është edhe të pjesa e gjithëherë updateimit të teknologjive, kuptimin aspektit financiar që të mbështetet kjo pjesë në një vazhdueshme? Unë e kësha nda, dhe më thonë, pikës pare sfida me madhe që e këmë vrejt edhe pi praktikave të mija të menagjimit të projekteve është mbulime në aspektin bugjetor, dhe më thonë. Jo, ndoshta që... Arsvetimi për t'i dhanë rëndësi që edhe siguria kibernetike është e nëseshme. Investimi në siguri kibernetike edhe në teknologjin për gjithësi kërkon edhe resurse financiare bëgjet larta. Nga njëherë, jo vetëm, jo që nuk është dëshira e njerëzve që e qeverisë e institucionë për me të përkra, po ndoshta ka prioritete tjera për vendin edhe shtetin sesa çështja e investimit në fushën e sigurisë kibernetike. Po ne mendoj që aspekti financiar është një sfidë, sfidë tjetër është edhe kuadrat në këtë fushë. Jo vetëm çështja e edukimit, çështja e trajnimeve të stafit, po edhe mbajtjes këti stafi brenda institucioneve dhe kompanive në Kosovë. Jemi dëshmitar që shumë kuadrat mira neve për na ikun botën përëndimore për, do më thonë, për paga më të larta, po gjenë vendet punës të cilat një farë mënyre në institucionet tona, kompani tona, po marrin trajnime, po marrin përvoje, edhe atë ekspertizë mandej për japin në vendet tjera përëndimore. Kjo është një sfidë, dhe më thonë, edhe mbajtja stafit dhe investimin në staf, apo në personelin në fushën e sigurisë kibernetike. Edhe çështja tjetër është ndërgjërsimi, kësha thonë. Në aspektin e ndërgjërsimit, ne duhet të investojmë më shumë. Sidomos, jo vetëm shfrytëzuesve, por edhe populatës në përgjithësi se si duhet i qaset këtyre shërbimeve në një mënyrë sa më të sigurt, në mënyrë që të mos bie preh e keshpërdorimeve të ndryshme dhe manipulimeve të ndryshme të cilat dita ditës poshtohen edhe këto raste edhe në vendin tonë. Faleminderit shumë për këtë një qasje sistemore të përmbledhjes së lëmijës. Është vërtet që kemi trajnime, zhvillime, marrje të përvojave, shfrytëzim të teknologjive të mira, përgatitje dhe mandej kemi ikje. Kjo është pak a shumë edhe me temën që e patëm dre dje për mbrojtjen intelektuale, pronësinë intelektuale dhe mënyrën se kujt i takon ajo dhe si mund të menaxhohet, po natyrisht, sidomos në institucionet publike kërkon edhe një hapësi për të më qenë më fleksibël në prioritizimin e kuadrave apo forma të tjera të cilat ku pas kohë janë bord, mirë po që prapë kemi edhe raste të tjera. Faleminderit shumë. Profesor Fatos, ti ke mbajtur tash edhe mësimin edhe ju tjerë të pjesa e Law, Computer Criminology and Forensic. Edhe si është interesin e studentëve për këtë pjesën e dhe më thonë aspektit digital të pjesës të krimit, në kuptime të trajtimin aspektin legal, po edhe në anën tjetër të interesimit për këtë fushën e dhënave kështu. Ke pa një interesim të studentët, apo si duke dhe ajo pjesë? Pëndetëm. Jo, e vërtet, studentët e kemi të fundu, qikë me disë gjerota, dhe kemi të fundu edhe provimet, dhe kemi posë një interesim të arzatëmshëm, edhe për aspektit të knekë, edhe aspektin digjohar. Po kësë i do në dëstimin e ka qenë aspektit digjohar, edhe në të në dëstimin e
fillimit të kapaciteteve në tri drejtime, në ndërtimin edhe forcimin e kapaciteteve, forcimin bashkëpunimit brenda një disa agjencive, bashkëpunimin fizik dhe bashkëpunimin ndërkombëtar, edhe vetësimin dhe edukimin e përdorimit në internet. Në këto tri kundërshtime, kemi vrejtë se eksigurimi edhe arritja një licence për forenzi, është forenzi kompjuterike është një sfidë që do objektiv nacionale, sepse kemi mungesë të kodrave, edhe për shembull kemi vrejtë se arritja e sigurimi një licence merë të për shembull 18 muaj, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për deri sa licence zgjallë vetëm 24 muaj. E kemi të bëjmë në një epokë digitale që thëmë të drejtë në shqitë gjokode, mbojtja e burime në njërzure ekspertave në brenda në gjithatës dhe në Kosovës. Kërë në? Përëndire, po. Mirë ishte, ne, a deshte me shkëtë të diçka? Deshte me shkëtë që dhe sfida të agjencitë të zbatimit izit. Po? Por shumë e rëndësishme një bashkëpunim më i ngushtë midis institucioneve publike, midis agjencive të zbatimit ligjit edhe sektorit privat, sepse siç e dim në kemi të bëjë sulme vetëm me sektorin publik, por edhe privat. Edhe kjo e vrejmë si një mangësi edhe një sfidë për objektivat e së ardhmes. Edhe kjo është shumë e rëndësishme që edhe parandalimi, edhe lufta kundër krimit kibernetik kërkon një bashkëpunim shumë të ngushtë midis edhe agjencive të zbatimit ligjit, edhe institucione publike dhe atyre private. Çka është e rëndësishme tjetër, krijimi dhe mendimi i pikës kontaktit 24/7, edhe realizimi i hetimeve përbashkëta, sepse siç e dimë, administrata tatimore, dogma, njësia inteligjence financiare, policia, ende sikur kemi të bëjmë një bashkëpunim direkt, dhe jo ashtu të themi kushtimisht online, sa i përket shkëmbimit të dhënave dhe shkëmbimit të informacioneve. Po ashtu sfidë këtë periudhën ndjejmë është edhe antarësimin e organizata ndërkombëtare. Për policinë e Kosovës është jetika antarësimin e Europol edhe Interpol. Edhe kjo kishme ndihmu në shkëmbimin e informacioneve shpejt edhe në kura vodin, që kishme ndihmu direkt në zbulimin e kryesve dhe drejtave penale. Edhe në komponentën e vetësimit, statistika tregojnë se numri i përdorësve të internetit është shumë i lartë, edhe kjo është një indikacion i nevojshëm se duhet një vetësim i shtetarëve për përdorim të internetit. Edhe për shembull betejë dim se ka bërë edhe drejtime dhe ka punuar që drejtime me konferenca për mes fushëve të ndryshme, konferenca, broshura, shkoqjet, video në për televizione, biseda në për shkolla, edhe kjo ka bërë shumë që të arrihet një ngritje vetësimit qytetar të përdorimit të internetit. Faleminderit shumë, prof, për këtë është e vërtet që te lufta dhe te pjesa e sigurisë kibernetike, bashkëpunimi është masë i domosdoshëm, sepse me ato ne mund të jemi më të fortë kundrejt temi hakimeve apo sulmeve që datë në paraqiten. Për këtë arsye, jo vetëm bashkëpunimin ndër institucional brenda palëve të interesit në Kosovë, po edhe bashkëpunimin ndërkombëtar në këto raste janë të rëndësishme, sepse kemi të bëjmë me siguri kibernetike dhe nga vetë fjala e kibernetike dhe edhe në kuptimin global, atëherë siguria edhe sulmet nuk janë gjithatë limituar në nivel kufish, po janë pakarëzhum në nivel global. Dhe u mendoj që për shkak të rastet e certeve, kjo organizata FIRST, që është një organizatë botënore ku ti plëson di kushte minimale, krijon besueshmërinë edhe besueshmëria mundëson që ti bashkë me të tjerët ti jesh partner në shkëmbim informacionës. Më mendoj që edhe te palët e interesit në Kosovë duhet të krijohet një minimum i besueshmërisë ose i pragut për të hyrë në koordinim edhe në bashkëpunim të dhënës informatave që ato informacionet jenë besueshme dhe të përdoren vetëm për aspekte legale, etike, profesionalet për të mirën e qytetarëve të Republikës Kosovës. Është e vërtetë se ne kemi bo aktivitete për me bo ngritjet vetësimit, edhe kjo konferencë shpresoj që shkon në këtë drejtim bashkë me juve,
edhe e kisha dhënë edhe fjalën për fund edhe Blertonit pak të pjesa e sistemeve të informacionit të studentëve të interesit tyre, edhe mënyra se si na mund ta ngrisim pak këtë pjesë që studentët ta marrin si specializim sigurinë kibernetike dhe privatësi. Ne kemi një numër studentëve që tani më janë ekspertë dhe faktikisht edhe menaxhojnë një grup të madh të institucioneve tona në Kosovë, po ashtu kanë krijuar edhe grupet e tyre, themi profesionale, të cilat kanë kriju bizneset e veta për të ndihmuar në aspekte penetration apo testeve të caktuara auditimeve të jashtme e të tjera. Po mendoj që ka ende hapësirë për bashkëpunim mes institucioneve akademike, institucioneve bizneseve, sepse kjo pjesë mund të zhvillohet. UBT-ja me numër studentëve, ju dini që është institucioni më i madh në region sa i përket fushës së ICT-së. Dhe me këtë na e kemi edhe një përgjegjësi që të kujdesemi sa më shumë gjenerojmë kuadro adekuate me kompetenca adekuate në kuptimin e kornizës studimore, bachelor ose master për këtë pjesë. Unë Blertan. Po, profesor, faleminderit. Realisht unë desha të kryqem tek pjesa që diskutoi edhe kolegu Aliu, te pjesa e programeve të shtrejta dhe gjëra tjera. Ne në Fakultetin e Sistemeve të Informacionit kemi implementue kryesisht pjesën e sistemeve apo aplikacionet të cilën me kostot madhe jemi të kujë zhvillu për mes aplikacione me burim të hapur apo open source, të cilat janë shumë të lira dhe shumë ma fleksibile. Qëka është më rëndësi për pjesën e sistemeve të informacionit janë edhe big data analytics. Por shumë më rëndësishme të do që për me punu sistemeve të informacionit me pasë dhe dhohën në pasë dhe informacionit të cilat ne punojnë. Ne tash prej këti viti, do të dhe që kemi numër të gjeshë më të malë të studentë të cilët përndjekin në ligjëralë dhe përndjekin studime në fakultetin e sistemeve të informacionit. Pikërish, për arsye, sepse ne kemi edhe një pjesë të cilë është shumë e rëndësishme, apo një pjesë që në një pëndrishë pjesë e dronave, pjesë e sigurisë kibernetike, pjesë e GIS-it, të poduse të gjitha specializimet të cilat janë zakonisht të rëndësishme për këtë pjesë. Studentët dhe gjithë të interesu kandidat po i ndjekin të studime për shkak se programi jonë ka bunë ndërlidhje që është zakonshme të biznesit dhe të teknologjisë, të cila do të janë është ardhmja, apo do të është tashmja dhe ardhmja të gjithë atyre të cilët dëshirojnë të ndërlidhen brenda dhe sistemeve. Po shumë në nëzishme specializime të cilat i kemi, ndoshta vetëm të fjallë të shuta. Një minë. Pjesa e sigurisë kibernetike dhe të gjitha specializimet të tjera. Po, faleminderit Blertan, do të thotë ne do të vazhdojmë, është vërtet do të vazhdojmë këtë pjesë, do ta promovojmë edhe njëherë, po themi që është një komunitet ende i kufizuar, i vogël, i krejt atyre që merren me siguri kibernetike. Ne sot patëm rastin të kemi një numër të ekspertëve kosovar, të cilët ne mburremi, edhe unë ju falenderoj shumë për kontributin, për kohën që keni ndarë me neve në një konferencë mendoj interesante, për shkak se ne kemi pasur dikon 500 vetë live në pjesëmarrje të konferencës. Keni parasysh nëse kishim organizuar konferencën në UBT, kishim pasur një numër 50 vetë, 100 vetë, po jo 500. Kështu që nganjëherë ka të mirat edhe konferenca online, sepse ne me këtë rast kemi një pjesëmarrje shumë më të madhe, më të rëndësishme, edhe mund të bartim mesazhe shumë një më optimale tek publiku. Kishte edhe publik, ju falenderoj shumë edhe për pyetjet, ndoshta për shkak kohës, po ndërprej mirë, po kishte edhe konfirmime edhe kërkesa që the gazment për nënshkrimin digital, që njëra prej segmenteve që ndihmon shumë pjesën e krijimit strukturës së përgjithshme digjitale dhe transformimit digital. Besoj që para shumë i prekëm dhe i konfirmum që ka ende prioritete, ka ende mundësi për kooperim, ka ende mundësi për harmonizim, mirë po, si do që tjetë, e konfirmojme edhe njërë që Kosova në relacion me regionin konsiderohet si një vend mjaft i zhvillum, ose në proces zhvillimit me një potencial të mirë në fushën e ICT-së, edhe të sigurisë, jo dini që kemi organizim në Kosovë konferenca nivellet botërorë, që kemi gjeneru një aktivitet të tjirë. Mendoj që ka një pjekje, ka një vitje, por duhet ende shumë ma shumë të botë, sepse siguria kibernetike dhe privatësia, së bashku me inteligencën artificiale, robotiken, drones, big data, këtë me ratë konsiderohen trendet kryesore të transformimit digital
në vitet e ardhme, prandaj duhet t'i kushtojmë segmente të veçantë saj. Unë edhe një herë ju falenderoj shumë për kohën, për kontributin, natyrisht i falenderoj edhe Media Groupin për organizimin e sistemet që ne kemi mundësi të mbajmë konferencat të tilla, edhe në fund natyrisht edhe një herë shikuesve, kolegëve, studentëve për pjesëmarrje dhe na shpresojmë që sa të pak kemi kontribuar në shpërndarjen e informacioneve si koncept i përgjegjësisë sociale në relacion me publikun. Ne do të vazhdojmë nesër me një konferencë të radhe që ka të bëjë me sigurinë në punë, është dita botërore e sigurisë në punë, sigurisë dhe shëndetit në punë. Ju e dini që kemi po ashtu elemente të rëndësishme që duhet zhvillohen në këtë sektor, sepse shumë punëtorë nuk kanë kushtet mira për punë ose nuk i përcjellin praktikat e mira të menaxhimit të sigurisë në punë. Mendoj që nesër ta trajtojmë në mënyrë të veçantë. Prandaj ju ftoj natyrisht studentë grupeve të interesit që edhe kanë lanë në studimet e tyre, por edhe qytetarëve që të jenë pjesë. Faleminderit, natën e mirë. Kafshëm me kafshëm. Respekt, natën e mirë. Faleminderit. Ekonomi, informatik, teknologji, arkitektur, inxhinieri, mjekësi, media, dizajn, juridik, politik, agrikultur, bioteknologji, muzik, art. Të gjitha janë në UBZ. Fakulteti i mirë ndikon në të ardhmen tonë. Të bëhemi inovator, të bëhemi lider. Çfarë dua të studioj? Çfarë dua të punoj? Mjekësia mund shpëtoj miliona jetë e të parandaloj shumë sëmundje. Ko mjaft inxhinier? A kemi nevojë për më shumë? Ta që dëshirojnë të kenë sukses në karrierë, ne jemi këtu për ju. Dizajni mirë dallohet. Dizajni mirë është ai që duket mirë dhe funksionon. Buta nuk ka qenë kurrë më komplekse. Virtual reality është ardhmja në edukim. Nëse studioni në UBT do të gjeni punë. Diplomat tona njihen brenda dhe jashtë vendit. Studio dhe puno për të mirën tënde dhe të vendit. Studio në UBT.